Atë kanë qenë paralel i parë nga kodra, dy makinat, kjo rat, ja, ajo tjetër e zezë ahiku. Gjysori ishte, një këtej, një këtej. Në gjë, ndjegje. Në rrugë, jo, po, po. Atë stradë, ku është ajo makina që ka tali që të më të parë. Në majë në atë. Futi qik të të dënam që po të temë. Atëherë auto...